Tedomir Jovanović ka qenë nga zërat e fuqishëm kundër politikës serbe të viteve 90, si një nga udhëheqësit e protestave studentore dhe të bllokut demokratik. Ai konsiderohet si personi që i dorëzoi gjykatës së Hagës ish presidentin Slobodan Milošević. Në një intervistë për televizionin Klan, ai thotë se Serbia ka kapituluar në Kosovë, që ka kryer krime atje, por që është e nevojshme të gjendet një zgjidhje. Ne me politikën tonë ndaj Kosovës, idenë e shtetit serb dhe shtetit ku jetojnë serbët dhe shqiptarët e kemi djegur në mënyrë brutale. Kur kemi vrarë në fillim një mëngjesat të zotriu në Kelmendi, vrasja e parë që kemi nxjerrë fëmijët dhe gruan nga shtëpia, në Serbi e kemi vrarë atëherë. Kemi thënë që Serbia ka kapituluar në Kosovë. Natyrisht, kapitullimi ka qenë njësoj si gjermanët në 45-ën, kur fillimisht kapitulluan te amerikanët dhe më pas arriti Zhukovi dhe tha eja një sërish dhe kapitulluan edhe për rusët. Kosova e pavarur apo jo? Si ta quajmë këtë në Serbi? Si mund të quhet kur ushtrinë huaj e lejon të hyjë në territorin tënd dhe ti tërhiqesh përgjithmonë nga atje? A është Serbia e gatshme që vërtet të bëjë një marrëveshje përfundimtare? Nuk është e gatshme ashtu siç nuk është e gatshme as Kosova. Jovanović, një nga bashkëpunëtorët e kryeministrit të vrarë Zoran Gjinjić, thotë se Rusia është ajo që e pengon marrëveshjen, ndërsa Shtetet e Bashkuara nuk janë treguar koherent. Rusët nuk do ta lejonin konsolidimin e kësaj pjese të Evropës. Kjo nuk është në interesin e tyre. Kjo është politika e tyre. Rusëve duhet t'u kesh frikën, këtyre të tjerëve nuk mund t'u besosh. Ai ishte Hojti, pastaj Mitchell, Palmer dhe tani Grenell. Me kë jemi duke biseduar? Jovanović këmbgul se Serbia duhet ta kishte njohur Kosovën, por ka humbur disa shanse për zgjidhje që nga viti 99 me Rambujen dhe më pas me planin e Atisarit.